Për herë të parë, biologët shqiptarë zbulojnë një folje breshke. Kjo ka ndodhur në Divjak. Bëhet fjalë për breshken kokëmadhe, njohur ndryshe me emrin shkencor Carreta carreta. Kërkuesi shkencor në Shqipëri thonë se ky është rast i rrallë, por fatlum për ta. Dhe vendi folinizimit të vezëve sot mbahet sekret. Këto breshka do të dalin pas disa javësh, breshkat e vogla do të ndjekin rrugën për të kthyer në det, ku edhe do të kalojnë të gjithë pjesën e tyre të jetës. Në fakt zona do të mbahet e fshehtë në mënyrë të tillë që të gjithë kuriozët të mos shkojnë për të gërmuar. Ishte një mësuese që njoftoi për gjurmët e çuditshme në rër. Studiosi zbuluan që ato i përkisin breshkave detare, e cila kishte dalë për të lëshuar vezë. Kjo nuk është evidenca parë për folinizimin e breshkave në Shqipëri, pasi në vitin 2017 janë gjetur të vegjë në gjirin e Drinit dhe në vitin 2010 vezë në fund një vaske në lagunën e Patokut, ku mbahej një breshkë marrë për studim. Kjo është hera e parë që ndodh në zonën e Divjakës, por jo hera e parë që ndodh në Shqipëri, sepse neve kemi evidenca që në 2004 në Orikum është gjetur një breshkë e cila në viduktin e saj kishte vezë të maturuara. Nuk kemi gjetur fole në atë periudhë. Në vitin 2010 në njëra nga breshkat që ne mbanim në Patok për një studim të asaj periudhe, njëra nga breshkat lëshoi vezë në fund të vaskës. Dhe një tjetër evidencë ka qenë pikërisht vitin e shkuar në gjirin e Lalzit, pikërisht në pjesën e Kepitor Rodonit më saktë, ku janë gjetur dhe janë parë nga pushues të rastit breshka të vogla të cilat dilnin nga rëra për të përfunduar në det. Rasti i Divjakës është e para fole që neve kemi gjetur konkrete dhe kjo është shumë interesante sepse kjo përbën edhe kufirin më verjor të pjesës së Adriatikut lindor të pranisë së folezimit të breshkave detare. Si pas shkenstarve, breshkat e detit ka 110 milion vite që nëtojnë në oqeane dhe dete. Gjatë kësaj kohe, ata nuk kanë pësuar ndryshime, janë aq të vjetra sa dhe dinosauret, por ndryshe nga ata, breshkat jetojnë dhe sot. Kjo specie klasifikohet në rrezik zhduki në rang global. Profesori Idrisa Gjiu ka 47 vite që merret me studimin e breshkave të detit, por ka deklaruar se kur nuk ishe parë folinizimin e tyre në Divjak.